Gjyshi I Kiara Titos sfidon Luizin me dolli dhe gota rakije në shtëpi. Ja si I përgjigjet Shkodrani I gjyshit të Kiara Titos, cili prej të dyve do të pi më së tepër mi raki, do të fitoj sfidën e vendosur nga të dy vetata. Por Luizi ka treguar dhe njërë tjetër se ai nuk është personit cili e konsumon alkolin apo ta ketë qef atë. Por sigurisht për të bërë qefin gjyshit të Kiarës dhe për ta shoqëruar në bisedë, ai e ka marrë gotën e rakis për të bërë dollime të me muzikën që atë e karakterizon. Zërin e tij të bukur, Luizi ka filluar t'ia marrë këngës dhe duke kënduar e pirë raki me gjyshin e Kiara Titos.